pamjeve që ose perceptimeve që janë krijuar mbi të qenurit punonjës apo në skuadrën e Fredi Belerit, i cili tani më, le ta themi hapur, është cilësuar si armik i popullit dhe një njeri i cili është i agjenturave greke. Domethënë ky është percepcioni që hidhet nëpër media. Pra po ta themi qartë Skerdian, dhe të falenderojmë që na pranoi ftesën, nëse ka sot në komunikimin publik, në gjithë diskurin publik, siç e tha Dhajon Shpendi, është që armiku numër 1 i shqiptarëve sot është Fredi Beleri. Dhe ti, si më thënë, mund cilësohesh, ose tentojnë të cilësojnë, si ndihmësin ose krahun e djathtë të këtij armiku publik numër 1. Çfarë ke për të thënë gjithë këtyre gjërave? Unë di që një pjesë e madhe e kësaj qasit po? Shumë butaforike nacionaliste që mm-hmm. e ka burimin gjithmonë në politikën e majtë në Shqipëri. Po? Nuk do ma falin kurrë angazhimin tim në si pjesë e Partisë Demokratike Timarës, i cili nuk as nuk fillon as nuk mbaron me Belerin. Beleri ishte një kandidat i radhës. Ishte edhe para Belerit angazhimi im në PD-në Himarës, do jetë edhe pas Belerit, sepse unë do të mbështesë në të njëtën formë edhe kandidatin e radhës, Petro Gjikurin, për kryetar të bashkisë Himarës, dhe do jetë sërish pas në zgjedhjet e ardhshme. Mm-hmm. Dhe nuk është zgjedhje pa qëllim, pavarësisht se unë jetoj në Tiranë, nuk është zgjedhje pa qëllim që unë ende jam banor rezident, gjendën civile e kam ruajtur në vendin tim të lindjes e të rritjes. Ti je nga Ftera? Po, unë votoj në Borsh prej shumë vitesh. Dhe e di që nuk do të ma falin asnjëherë një pjesë e madhe e këtij, po jam shumë i lumtur për këtë fakt. Tani kam një pyetje shumë të bukur për Fterën. Do të thënë në radhë parë dua një premtim publik që do na marrësh mua dhe Gupin do na marrësh në Fterë. Na prezantosh një herë. Ky është një premtim i pa negocueshëm sepse jo vetëm ju në fakt, po unë doja që fshatrat të tillë në fakt të ishin të aksesueshme nga gjithë elita mediatike, politike në Shqipëri, sepse nuk është normale që një vend burimi intelektual është kaq i madh saç është ai fshat ku është kë kanë dhënë Ftera, kë kanë dhënë Tadin, se njerëzit nuk e dinë, nuk lexojnë sot. Shikoni, njerëzit nuk e dinë për shembull që kryetari i Akademisë së Shkencave në Shqipëri për shumë vite Musafer Korkuti është i lindur në Fterë. Njerëzit nuk e dinë që babai i drejtësisë penale në Shqipëri Ismet Elezi është i lindur në Fterë. Njerëzit duke dinë që babai mjekësisë shqiptare Besim Elezi, të cilin Dirama e përmendin në takimin e tij me mjekët, është i lindur në Fterë. Njerëzit duke dinë që shumë intelektual të tjerë, mjek, profesor, doktor të fushave të ndryshme janë të lindur aty. Në përqindje e popullsisë është fshati me përqindje e intelektualëve më të lartë në Shqipëri. Dhe sigurisht që për të kthyer në fillim, po, mund do t'ju marr me veten në Fterë për të kuptuar që si është e mundur të gjesh edhe grek në Fterë. Domethënë, ju do gjeni në Fterë armikun numër 2 të popullit. Tani pyetja, tani pyetja e dytë është sa krenar ndihesh ti si qytetar apo si fshatar i Fterës që mbreti ai i tëri dhe i bëri që i ka mësuar anglishtën anglezëve dhe i mësoi Prometeu zjarrin si sintizë erdhi dhe u bë qytetar deri i Fterës. Po, kjo ka qenë lajm pompoz. Shiko, nuk ndihem as pak krenar, por do duhet që në të faqen ton të zezë të historisë ton ta kemi dhe një emër të tillë, edhe pse duhet një për udhër. Domethënë kemi nxjerr akademi shkencash, kemi nxjerr babain e mjekësisë, babain e filozofisë. Kemi pasur dikur në kohën e perandorisë osmane, kemi pasur imamin e kreut të Stambolit i kur, Isa Hizbon, kështu që nuk është në jo qudi, pra e di që po kontrastojmë pak në këtë rast, po fatkesisht do duhet të mësojmë me një realitet të ri. Shikone, do duhet të rikthejmë sërish të këtë pytje partë, po. Se keni ftuar sot të armiku numër 2 të popullit, sepse e di që nuk do ma falin asnjëherë faktin që unë i kam qëndruar fort, se si është e mundur, dhe kjo është pytja që bëjmë gjithë të majtët, si është e mundur që një shqiptar, 100% si puna ime, mbështet armikun kryesor të Tiranës. Po më po do ta mbështes sepse është kundër Tiranës. Le të shkojmë Fred Beleri të kandidojë nga Tirana, se mbështes asnjë orën. Fakti që Beleri kandidon nga Partia Demokratike, do ta mbështesë ja prap dhe do mbështes çdo që kandidon nga Partia Demokratike në çdo formë për atë kohë. Pra ti je një djalë i ri te 30-tat, po, te grupimi i moshës 30, ku jemi gjithë te grupmosha, i cili je pragmatist. Shiko, në politikë pragmatist
Po pragmatizmi nuk është diçka gabuar në politikë. Jo, jo, nuk bilesun e shikoj si vlerë në politikë. Makiavelizmi në politikë. Nationalism. Po pra, shiko, makiavelizmi në politikë shihet si diçka gabuar, po nuk duhet të jetë absolutisht kështu sepse së pari nuk nëse ti angazhohesh në politikë pa dëshirën për të qenë fitues dhe fitoria parashesh shumë mekanizma të saj, sigurisht mekanizma ligjor po flas, ti nuk duhet merresh në politikë. Dhe kjo nuk është diçka e gabuar, do të thënë nuk e kuptoj pse. Pse e shohim makiavelizmin si diçka e shohim abstrakte. E shohim sepse neve kemi qef, me sa kam kuptuar, edhe ti e di që un kuptoj disa gjëra nga shoqëria shqiptare. Me sa kam kuptuar nga shoqëria shqiptare, ne kemi kemi të nevojshme një lloj hipokrizie kolektive. Domethënë, po, kjo është vërtet, është relativizohet që shikohet se në fund ditës jemi shqiptar thonë. Jemi shqiptar, po, por, Fredi Beleri, një sekund lutam. Okay. Fredi Beleri është grek, thotë ndihet, është grek e të gjitha. Domethënë, një njerëz që lufton për lirinë e vet, njëkohësisht me të njëjtin intensitet që lufton për lirinë e vet, duhet të luftojë edhe për lirinë e tjetrit, që do të thotë patjetër, patjetër. Ajo që doja toja unë ishte pragmatizmi. Pragmatizmi, sepse unë e shikoj vetëm në politikën me pragmatizëm. Gjithë analizat e mia janë kuadrit pragmatizmit. Unë kur nuk kam thënë që jam i thari i betuar i Sali Berishës, por kam thënë që Sali Berisha është generali i PD-s. Në qoftë se Sali Berisha do tërhiqej, unë nuk do merresha me Sali Berishën, do merresha me dikë tjetër. Pra, në qoftë se neve si popull kemi nevojë për këtë lloj hipokrizie, kush je ti mor Skerdian Dulje që t'ja prishësh këtë lloj ëndre? Shiko, në vitin ja të shpjegoj diçka. Njëri nga gjyshrit e mi në vitin 45 i doli kundër Enver Hoxhës. Mm-hmm. E pagoj pak shtrenjt këtë, me thënë drejtën, e pagoj me burg politik, e pagoj me persekutim të gjithë epokës pas i doli nga burgu, po e paguan fëmijët e tij, e pagoj shtrenjt me pak fjalë gjithë familja. Mm-hmm. Por nuk e negocioj as lirinë e vet edhe as mendimin e vet që jo domosdoshmërisht shumica ka drejt. Edhe fakti që komunistët ishin shumic, po gjyshi im i ndjeri se i kohizmo nuk ju dorzua, tregon që drit pas. Në këtë linjë, në këtë qasje, edhe unë do vazhdoj të them të vërtetën, koha i dha drejt gjyshit tim në 90-tën, për gjithë çka kishte thënë për 45 vite, koha më dha drejt edhe mua, sepse po, unë kam dalë kundër Edi Ramës, me cilin do që i bashkë ngjitet luftës time, dhe për atë kosa mbreti që e quan Shpendi në këtë rast firmos vjedhja shqiptarësh, unë do të zgjedh gjithmonë të jem me ata shqiptarë që vjedhen dhe jo me ata shqiptarin që vjedh. Po ka një vijë toll Skerdian. Ai un kam idenë çaj që po të pyet Shpendi është cila është përveç pjesës pragmatiste politike, kuptimin politik të fjalës pas. Ti do që thjesht Partia Socialiste të humbi, që ndaloj vjedhja. Kjo është një nga arsyet pse bëhesh me Fredi Beleri. A do ndaloj vjedhja është pyetja tjetër? Po, ajo po. Arsyeja e dytë është se ata virtytet e Fredi Belerit, që ty të bën të bashkohesh, ti të besosh se ky njeri, nëse vjen, do jetë ndryshe nga këta. Atëherë, së pari, dua të ta shtrosh publikut. Unë dua të kryej dritaren që ti të sjellësh ato që ti e duhet. Unë kam mbështetur një kandidat të Partisë Demokratike, i cili në bindjen time personale, bindja ime personale dhe mund të gaboj, po në bindje. Po jo, mua bindja ime personale më intereson. Në bindjen time personale, betejën për të ndaluar vjedhjet e ka pas reale. Prej disa vitesh, jo thjesht periudha para apo pas elektorale. Ti thua ka qenë aktivist numër 1 opozitar për ndaluar të vjedhjet. Ka qenë opozitar për disa vite, jo thjesht një periudhë disa mujore. Dhe për aq kohë sa ti ke qenë në betejë me mua, kundër uzurpimit, po? Që partia e mbretit edhe gjithçka mbreti dhe gjithë oborrit. Gjithë oborrit që mbreti ka dislokuar në vijën bregdetare të Jonit, unë jam predispozuar që të besoj që ti këtë luftë ke pas reale dhe të të mbështes në betejën finale. Unë hyta ka ta njerës që nuk i braktis kur shokët. Do të thënë, nëse hy në një luftë, mbrojtja që kam bërë Belerit ka qenë edhe parimi kësaj betaje. Nëse ne betejën nisim bashkë, do duhet ta përfundojmë bashkë. Edhe nëse ti në këtë luftë plagosesh diku dhe duhet të përfundosh në spital, lufta do ta vazhdoj unë vetëm edhe për ty. Se ndryshe pastaj un së paku që vi nga një familje që në trungun tjetër familjar tani, besnikrinë e kanë pas esencë të rrëjtë vetë, nuk e kanë pranuar asnjëherë dhe sigurisht nuk kanë trashëguar as te unë.
që tradhtia të pranohet, gënjeshtra të pranohet. Do të thotë ka dhënë njerëz që nuk i pranojnë as besprerjet edhe as gënjeshtrat. Do të japësh një përgjigje këtyre gojëve të liga që e kanë cilësuar Fredi Bellerin si Don Quixote dhe ty si Sancho Panza. Çfarë i thua këtyre? Po, këtyre analizave të këtyre gazetarëve që u trajtojnë ju të dyve si personazhet e Cervantes. Shiko, ata të cilët analizat të tilla i bëjnë me zarfa brëmjesh televizive. Nuk e kanë të motivuar ekonomikisht, më thënë. Patjetër, patjetër. Kur flasin me stomak edhe jo me mendje, edhe flasin me xhep edhe jo me analizë çfarë burke racionale. Po patjetër. Sigurisht që mund të jetë e kuptueshme, sepse flasin për ekonominë e familjes tyre, po, po? Unë do të vazhdoj të qëndroj idesë që edhe i vetëm do vazhdoj ta bëj një luftë. Edhe pse për fatin tim të mirë dhe jo vetëm për fatin tim, po për fatin atyre banorëve që janë atë zonë. Ku apo jep të drejtë? Nuk jam i vetëm në këtë luftë, edhe shqyrë që nuk jam kështu. Sigurisht që do vazhdoj të qëndroj kësaj linje për aq kohë sa unë kam bindjen që ata njerëz kanë nevojë për zërin tim. Duhet të mos harrojmë asnjëherë. Njerëzit që më kanë besuar mua nuk kanë besuar që unë do të zgjidh problemet. Më kanë besuar mua sepse unë